Kryedemokrati Lulzim Basha ka kujtuar sot 30 vjetorin e vrasjes së 4 të rinjve në qytetin e Shkodrës, ngjarje e ndodhur në vitin 1991. Përmes një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook, ai shkruan se Arben Broci, Nazmi Kryeziu, Baftiar Bishanaku dhe Besnik Ceka u qëlluan në mënyrë flagrante nga një regjim që po jepte shpirt. Basha shkruan se heronjtë e 2 prillit janë të gjithë Shqipërisë, e shton se 30 vite më pas, Partia Demokratike është në rrugën e drejtë, në rrugën e fitores mbi të keqen, e shton se ndryshimi do të vijë për Shqipërinë si gjithë Europa. Si sot 30 vite më parë, në 2 prill të vitit 1991, regjimi gjakatar i Partisë së Punës vrau pamëshirë dhe qëllimisht 4 djemtë të rinj, bijë të Shkodrës dhe pishtar të demokracisë. Arben Broci, Nazmi Kryeziu, Baftiar Bishanaku dhe Besnik Ceka u qëlluan nga falganat e regjimit që po jepte shpirt, sepse guxuan t'ia thonë në sy dhe publikisht diktaturës në panik se koha e saj kishte përfunduar dhe shqiptarët kishin zgjedhur lirinë dhe Europën. Ai lum njerëz i shtërlirë që vërshoi në rrugët dhe sheshet e Shkodrës dëshmoi se edhe në momentet më të vështira dhe përballë tiranisë më të pashpirt, shqiptarët janë të gatshëm të përqafojnë lirinë me çdo çmim. Heronjtë e 2 prillit janë heronjtë e gjithë Shqipërisë. Dëshira, guximi dhe përpjekja për ta bërë Shqipërinë një vend të lirë ngritë themelet e ndërtimit të një shteti demokratik. Përpjekje nga e cila ne nuk kemi hequr dorë asnjëherë dhe për të cilën punojmë çdo ditë. Kjo ditë i jep një kuptim të veçantë të lëvizjes që ne kemi nisur sot. 30 vite më pas, 2 prilli, emrat e 4 martirëve të asaj dite të zymt kumbojnë fort në ndërgjegjen tonë dhe na japin sigurinë se ne jemi në rrugën e drejtë dhe në rrugën e fitores mbi të keqen, të ndryshimit që po vjen për çdo shqiptar, në rrugën e Shqipërisë si gjithë Europa. Lavdi për jetë martirëve të 2 prillit, shkruan Basha.